Se që u ngrisët, po, jeni mirë, po? Ai, po, që rini që pas ka, muri. Po, më shikoni, po, jam shori, po, shori, se po, më ngatroni me ndonjë të huaj. E, po, thoni pse jam bërë kështu, po, kam rënë dashuri, po. Si the, po, ç'është dashuria, po, dashuria është si është, po, kur bie 50 vjeç në dashuri, është e ç'është. Po, ashtu po, thoni, po, si që ndjej, the, po, si që ndjej, po. Në këto momente, po ja, po, kur e shikon atë dashurën përpara syve, të vjen një gjak që të fillon nga poshtë, edhe pastaj atë tjetër s'ta them se ç'ndodh. Po ç'thua? Po para disa kohësh, mo, më merr telefon një miku im këtej nga Tirana, kemi qenë të dy ushtarë bashkë. O shoni më thot mua, ku je? Gjirokastër, mo, ku je, mi thash. O takohemi një çik, po mo takohemi. Dëgjo si e kam hallin, tha, jemi shumë keq ekonomikisht. Po ç'do na mua? Po kemi një vit, tha, mos po nxjerr dot një vizë për gruan, ta nis për Greqi të punoj ajo të paktën. Po ç'do na mua, pse unë o nxjerr viza? Ç'thua i thash. Jo, po jo, tha, nuk dua, po ke ato kartën 10 vjeçare greke ti? E kam, mo, i thash. Të bëjmë kështu, tha, të jap 10.000 euro vëllai ti, t'ja japësh gruas tënde. Edhe pastaj ndau gjoja ti nga gruaja jote, unë ndajem gjoja nga gruaja ime dhe ti martohesh gjoja me gruan time. E kupton se ç'a bëhet apo jo? Edhe po ju ata gruas mor kështu thot ki, thash, se si o bëjmë? U, tha, dhe 500 euro, jo 10.000, me 10.000 ne, u, që nuk bëjmë, tha. E mirë, bashkë me gruan o nisë për Tiranë të takoja mikun tim. Ku vetët e gjendja civile atje, shikoj këtë mikun tim me një vajzë të re. Po, i thash, çupa? Jo, po tha, kjo është nusja, tha. Ui! Se mo, këtë ke, i tha që? Po, është e dita kjo, tha, është 15 vjet më e vogël se unë. Po, që ishte, mo, është të modhojis. Po më kishte ca sira, mo, po kur të them ca leshra kështu të dredhura, po e bukur mo, kur më bë mishri kokra vetë duke e parë, mo shtua. Edhe u ngjitëm të di atje tek ajo gjendje civile. E i thot ajo, si të quajnë, i thot kësaj. Mukades, tha kjo. Po ti më tha mua, edhe mua i thash. U. Ëmrin, tha mua, ëmrin, i thash, shori, mo shori. Po mirë, tha, ti Mukades, tha, e pranon shorin për burrë, më pa mua kështu, po jo kaq i ornisur, se kështu më ka ornisur ajo mua, kupton? Po pa kështu, po, i mbajtshëm jam unë, hoxha kështu, i fuqishëm. Tha, e pranoj. Po ti më tha mua, e pranon, si se pranoj, mo i thash. E vete, po mirë, atëre, të trashëgojeni dhe siç e do zakoni, çifti duhet të puthet. Miku s'rri nga vendi, mos thua. Edhe ktheva syt nga ky shoku. Puthu më tha mua se gjoja, po puthu. E një ta kapur atë bu, e t'ja njisku. Po kupton apo jo? Ku ma futi me bac fitirës me pëdhë më gruaja. Ç'bën më tha mua, është gjoja puthja. Po ç'të bëj thash, u ngjit vet kjo. E të nesërmen në mëngjes një të nxjerr vizën te ambasada greke dhe u nisëm për në Greqi. Pa vajtur mirë Kakavi tregova fshatin tim, u habit nga fshati kjo. O ç'fshat të bukur që paske, më tha mua, e paske një fshatin në mes të pillit. Po, po, i thash. Jo për t'i bërë qefin vetes mo, po pilli i fshatit tonë është më i madhi në gjithë krahinën, i thash. Edhe sa në Kakavi atje u poqëm me këtë mikun tim, tha mua, amanet gruan, tha, sikur ti jesh vetë, i thash. Edhe ashtu, e kupton apo jo? U nis me autobus pa kaluar nja 3-4 orë rrugë, kur tha shoferi, u prish autobusi, tha. Si u prish, mo, i thash, na latë mes rrugës, mo. Jo, mo, jo, tha, 3-4 orë nuk e ndreqi dot. Tha, di ç'bëni, tha, futuni në një hotel sot, tha, nesër mëngjes o ikim. Po na e lekë kisha unë tani, e do bëja çik kështu ta ngërdhi, kupton, e vajta mora një ato hotelet me 5 yje. Veta ku dija unë i varfri që ata kishin me dishek dopjo mo. Ngela unë, vajti u shtri ajo. Ui, ç'shtrihesh mi? Po tha, o flëm tha, po ku flëm i thash, ja vetëm për ti. Jo mo hajde këtu të dy bashkë. E u xhevesh kjo, u ktheva kokën kështu, u ktheva. Po që trup, mo, është, po, sa punë të më dhoj, mo, sa punë, u bëra unë, kisiri më vajti këtea dhe ki me iku nga krahu tjetër. Më tha mua, po, o vish të futesh? Po, o vi, thash, vajta me gjithë pantallona. Kush ko me pantallona, më tha mua, se na ngjeth mishin. Ç'vishu, o, prit, moj. Ore, se nuk të pyeta, shori, më tha mua, po, ç'punë bën ti? O, jam mësues, mo, i thash. Jap muzikë, edukatë seksuale dhe fiskulturë. O, i tha, po na thuaj ndonjë kështu me muzikë. Po, ç'të të them, o, ja, edhe u kujtova, unë fillova. Xhepi im i vogël, çfarë kërkon nga mua? Një xhami të pastër për buzët e tua, po e merr me vete je i zbukuruar, kur s'e merr me vete e ngjan i shëmtuar. Më pëlqeu, tha ajo, po ti e merr me vete? U, si s'e marr me vete, i thash, u ta lë në shtëpi, thash, ç'ta pose. Po shumë bukur, tha, hajde futu në krevat. Jo, tha, o më qit një fotografi, nxori aparatin. Edhe i bëra fotografinë, më tha mua, qitëm edhe një herë. O ç'thua, i thash unë, vete, hajde, hajde futu brenda. U futa brenda te unë dhe më tha mua, ngrohemi një çik. Po më ngrohemi, thash, ndezim kondicionerin. Jo, më jo, ngrohemi një çik kështu, tha. Po hë, edhe, po, më ciku me këmbë kështu, po. Hodhi këmbë kështu e kaloi këtej nga krahu tjetër, aty unë nuk mbaj mend më. Më ngjiti buzët kjo, puth e, puth e, puth, kur pash orën unë, kish vajtur atje mëngjesit, kisha rënë dashuri, mo. Kur të në mëngjes më bërtet shoferi, o shori, haj se o ikim. Jo, jo, i tha se na na çpor goma neve. Jesh ti më ismo. Po 5 ditë, 5 ditë, ku të them që sa të jetë jeta do i kujtoj, jo që do ta kem gjithmonë me vete, po, nëse kupton apo jo, se kaq vjet martuar me gruan time, u bëmë si shok, mo, sa më thoshin edhe ata o burra lagjes që, o, o shori, so, shoqe dhomës, për gruan, mo. Se edhe kur bënim atë mavri dashuri, mu si i verbër bëja dashuri. Kurse me këtë, mo, kurse me këtë, mo, Ajo violina e unë Paganini mo. Bjeri njëherë violinës timi, bjeri. Po, po, një çikë më shpejt, po, më shpejt, më shpejt, jepi pak më shpejt, oj. Po, të them, ja, mo, kështu. I kam rënë 5 ditë violinës, mo, kur të them, ja, ja kam ja dhjerë Paganini, të më të fose. I nxorëm, i kryem ato dokumentat bashkë, dje jemi kthyer në Tiranë tani edhe e kam lënë në hotel, se nuk e dinë akoma ata që jemi kthyer. E nuk, nuk di ç'të bëj, prandaj kam ardhur t'u marr mendje juve. Po mua më pëlqen, mo, e, e dua, mo, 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 kur të them ja, shko si jam pis pidhosur, më le që më ka bërë edhe të ri, mo, më rregulloi faqet e, e më rregulloi e, e kështu e biles më tha, na tha se moda është tha, i qe dhe leshin e gjoksit, e, o, e, te një berber jemi ruajtur, ç'të tha fose. Tani si të bëj, mo, t'ja, t'ja kthej atij? Ë? T'ja kthej mo? Po edhe ju e doni atë mo. Po po s'ja ktheva po po mos më vret ai mo. Ë? Apo t'ja kthej të mbledh mendjen se o, o, në fund të fundit edhe mosha më, ta kthej mo? Tamam, edhe unë s'dua ta kthej mo. Ë? Futja mos e do vetë atje, hajde po fshina të mirë, mo, jepini mo.